Një automjet është përfshirë nga flakët gjatë natës së kaluar në Puk. Ngjarja ndodhi në lagjen Gryka e Përrojt pranë banesës së Naime Kuçit. Automjeti në pronësitë të djalit të saj, Artur Kuçi, ishte parkuar para portës hyrëse të banesës. E zonja e shtëpisë, e cila jeton e vetme pas largimit të birit jashtë Shqipërisë, tregon për News 24 se ngjarja është e qëllimshme, ndërsa e lidh këtë me konfliktin e të birit vite më parë. Kam ule, kam ra, kam pjetë gjumë. Kur kërsiti sen, vim kërsiti sen, kur dal këtu, plaka. Bje mira policisë, mora me shë mora, për punë sekundë është merdhen, me imë është pejtë. Insa, ajë si ka ardhë këtu, me anu plakën kësaj këtu, ajë ka ardhë në qëllëmisht me më kallë shpinë. Dherë sa djelë të mi që janë pukion, nuk kanë asë dhe një gjo nuk e kanë me pukion, vetën qatë konflikt si ma kordiali me qatë asë si ma kalon pakom. Qyrto, për këtër gjo nuk e di, së ta që janë që të pukion, ta në di së jam vetën shu që jam. Unë kërkoj, drejtësi kërkoj. Artur Kuçi, një orë si drejtuesi një biznesi në Puk, vite më parë është plagosur në rrugën Shkodër Puk, pasi ishte zënë prit nga një person me të cilin ishte në konflikt. Nga plumbat, Artur Kuçi humbi njërën prej gjymtyrve dhe pak kohë më vonë u largua drejt Belgjikës bashkë me familjen.